Qeveria do të qëndrojë në atë që e parashikon marrëveshja ndërsa dëshirë është të ekzistojë shumicë më e madhe e mundshme parlamentare, komentojnë nga kabineti i kryeministrit grek Aleksis Tsipras lidhur me marrëveshjen me Maqedoninë. Dëshira e qeverisë është marrëveshje për zgjidhje të problemit që me vite vështirësonte politikën tonë të jashtme, të ketë shumicë më të madhe të mundshme në parlament, sapo palatjetër të përmbush obligimet që dalin nga marrëveshja, qeveria do të marrë vendime që kanë të bëjnë në mënyrë kolektive me procesin e ratifikimit, gjithmonë duke respektuar obligimet ndërkombëtare dhe kushtetutën e vendit, komentojnë nga kabineti i kryeministrit grek. Nga kabineti i Tsiprasit përkujtojnë se pala greke dha pëlqim për fillim të negociatave për vendin ton, të cilat do të rezultojnë me protokollin për integrim, vetëm derisa me sukses të përfundojnë reformat kushtetuese dhe referendumi. Pastaj qeveria greke do të sjellë për ratifikim në parlamentin grek si marrëveshjen që hyn në fuqi vetëm pas ratifikimit edhe nga të dyja palët, si dhe protokolli për integrim të fqinjit në NATO, që do të dalë vetëm përderisa fqinji i plotëson kushtet e lartë përmendura. Qeveria greke është qeveri e koalicionit, nga të dyja partitë dhe funksionon në mënyrë kolektive, gjithmonë në kornizat që i përcaktojnë kushtetutën dhe ligjet, kumtojnë nga kabineti i kryeministrit grek. Në komentin e kabinetit të Tsiprasit dërgojnë kritika deri te lideri i demokracisë së re opozitare Kyriakos Mitsotakis, se vazhdimisht kërkon burime. I porosisin se qeveria do ta përfundojë mandatin 4-vjeçar dhe thon dikush ta përkujtojnë në proverbën me bariun dhe delet në fund do të vi ujku dhe askush të mos i besoj bariut. Kumtesa komenti kabinetit të kryeministrit të Greqisë vijoi prej se lideri i grekëve të pavarur, partneri koalicionit në qeveri dhe ministri i mbrojtjes Panos Kamenos, mbajti pres konferencë të jashtëzakonshme dhe në të cilën tha se për marrëveshjen e prespës duhet të vendos populli në referendum ose zgjedhje, derisa nuk votohet me shumicë të rritur prej 180 deputetëve. Në intervistë për gazetën evropiane prestigjioze Politico Europa, shefi i demokracisë së re greke Kyriakos Mitsotakis thotë se për grekët marrëveshja është e papranuar për shkak të pranimit të gjuhës dhe identitetit Maqedonas, por që përderisa kalon në parlament, demokracia e re do ta pranoj. Në intervistë, Mitsotakis thot se problemi më i madh me marrëveshjen e prespës është që ajo e pranon gjuhën dhe identitetin Maqedonas.